Ja kur pritet të bjerë të bora e parë në Shqipëri, sinoptikanët, nesër do të kaloj një front i ftohtë atmosferik pritet të kaloj nesër mbi vendin tonë, moti parashikohet i vranat i shoqëruar me reshje shiu të her pas hershme dhe lokalisht vazhdueshme me intensitet të ulët e mesatar në pjesën më të madhe të territorit. Në zonën e jugut të reshjet në koafa të shkurtër dhe lokalisht me intensitet deri të lartë në formën e stuhive dhe rebeshëve. Në relievet malore të vendit në lartësit mbi 900 meter, parashikohen reshjet dëbore, ndërsa në lartësit mbi 1500 meter, do të ketë intensifikim të reshjeve të dëborës. Era do të fryjë me drejtim veri lindje e fort me shpejtësi mesatare 3-8 metra për sekond, për gjatë vijës bregdetare veri përëndimore dhe zonat luginore të veriut, era bëhet intensive në formën e tufanit dhe shpejtësia që arrin është deri në 15 apo 18 metër për sekond. Temperaturat parashikohen në zonat e ulta 10 gradë deri në 16 gradë Celsius, në zonat malore 0 gradë deri në 7 gradë Celsius, në zonat bregdetare nga 12 deri në 15 gradë Celsius. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.